Dashuria është një ndjenjë shumë e pastër, por edhe shumë e rrezikshme kur jepet në vendin e gabuar. Disa njerëz e keqpërdorin dashurinë që u jep, të tradhtojnë, të lëndojnë dhe ta shkelin zemrën më këmbë. Kujdes, vëlla dhe motër, se këdo. Mos e jep zemrën aty ku nuk ka frikë nga Allahu. Mos e duaj atë që nuk ta njeh vlerën dhe që se njeh Allahu. Çmimin më të madh në jetë shumë herë e paguajmë jo me para, por me shpirtin ton nga dashuria e gabuar. Prandaj zgjidh me mendje, por edhe me lutje, sepse dashuria e drejtë të afron tek Allahu, e dashuria e gabuar të largon prej tij. Allahu ju mëshiroft.